الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta ashtu siç meriton, ai të falenderohet. O Zot, ju ndy të lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zot, ju ndy të lutemi na udhëzon në rrugën e drejtë. Ti je orientuesi, ti je udhëzuesi. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin këtë univers është vetëm se krijuesi i vetëm Allahu xhella xhelaluhu askush tjetër përveç tij i thot Kur'anin famlar wa man asdaqu min Allahi qila kush ka fjalë më drejtë se sa fjala e Allahut wa man asdaqu min Allahi haditha kush ka të folur më drejtë se sa të folura Allahu xhella xhelaluhu wa man awfa bi ahdihi min Allah dhe kush është ai i cili mban më së miri premtimet se sa Allahu xhella xhelaluhu Sa i cili realizon dhe i bën premtimet realitet më mirë se sa i madhi Zot për Allahu xhella xhelaluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sikurse dëshmojmë se i dashuri ynë profeti jon Muhammed alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhella xhelaluhu, më dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzit, siç thot Kurani i famlar tu ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Në u Muhammed të dërguam ty më shirë për mbarë botën, për mbarë botërat madje. Allahu Gjelle Gjelaluhu e dërgoj profetin e ti Muhammed Mustafa Alehi Salatu e Selam më shirë dhe udhëzim dhe i shpalli ati mrekudhine pasosur dhe të papun me mrekudhine freskët dhe të gjallë kuranin famlar i cili kur nuk vjetrohet dhe kur nuk del jashkohës dhe kur nuk është jashtë funksionit pra dhe nuk është i pavlefshëm për asnjë kohë deri sa të ketë jetë dynjaja do të jetë libri më i mrekullueshëm dhe libri më i bukur. Në këtë libër të madh Zoti dha orientimet, dha obligimet, dha ndalesat, dha zgjidhjet dhe udhëzimet. Aty foli dhe tregoi qartë shembujt dhe mësime nga jeta e kaluar, nga ummetet dhe popujt e kaluar. Aty foli qartë dhe tregoi udhëzimet se dhe zgjidhjet për problemet aktuale ai i cili do të jetojë me Kur'an padyshim do t'ia bëjë Zoti dritë dhe do t'ia bëjë Zoti lëndin jetën e kësaj bote dhe jetën e botës tjetër. E aty foli qartë edhe shumë bukur edhe për të ardhmen dhe qartësoi çdo detaj se çfarë i pret njerëzit. E padyshim aty dha edhe premtimet si shtrohje dhe vërejtje nga dënimi i tij. E për premtimeve të Allahu xhella xhelaluhu janë katër premtime që neve sot do t'i përmendim këtë hutbë, të cilat i përmendin qartë azim Kur'anin famlar. E ne vëllezër dhe motra kur vrasim për premtimet e të madhit të Zot, nuk është premtim si çdo premtim i dikujt tjetër që mund t'japi premtim. Por se është premtim për ati që thamë që i mban premtimet dhe ati që i realizon për ato të cilat i jep besën edhe i premton krijesave dhe robëve të tij.
Allahu Jalla Jalaluhu thot wa man awfa bi ahdihi min Allah. E kush më mirë se i madhi Zot mund t'i realizojë dhe t'i çojë në vend premtimet e tij. Ndërsa në jetë tjetër thotë shejtanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Thot shejtani djalli i mallkuar, ai i cili mundohet që të devijojë njerëzit, edhe mbas janë të udhëzuar mundohet që të devijojë nga rruga e drejtë dhe të heqin nga orientimi i mallit të Zot. Mundohet që t'i humbi vlerën e udhëzimit edhe vlerën e orientimit. Është ai i cili ju premton juve, ose ju premton varfëri dhe ju udhëzon juve dhe ju urdhëron që të bëni vepra të durshme dhe vepra të pandershme. Ndërsa Allahu xhella xhelalu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Është ai i cili premton falje edhe mirësi pa kufi. Sot me lejen e Allahu xhella xhelalu qëndrojmë me katër premtime të qarta të mallit Zot dhe merrni ato të katra dhe mbajini se të gjitha ato premtime do të shikoni që janë edhe për këtë jetë, janë edhe për këtë botë, përpara se dalin pra ditën që do dalin përpara Allahut xhella xhelaluhu. E i madhi Zot është ai i cili ka në dorë jetën e kësaj bote dhe jetën e botës tjetër. E kur premton ai dijeni se po e lidhet besën me të. Keni lidhur besën me dikë i cili kur nuk ka besë dhe i cili padyshim është më i drejti dhe është ai i cili mban premtimin. I pari premtim, wa in ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. E kur Zoti ju dha kushtrimin, tha Allahu Jelle Jelaluhu me të madhe dhe me thënje të qartë, tha i madhi Zot, nëse juve do të falenderoni, unë ju premtoj dhe ju marë për sipër se do t'ju ashtoj edhe më tepër. Nëse juve do të falenderoni për mirësi, për begatit që ju ka fali madhi Zot, unë do t'ju ashtoj edhe më tepër juve mirësit edhe begatit. I madhi Zot që na krijoj, e diti natyren tonë, e di natyren tonë që neve jemi lakmitarë të të mirës, qovë në këtë jetë, qovë në jetën tjetër, e prandaj neve na udhëzoj që të mirat e kësa jetë e ti kërkojmë në përmjet ti, për me një formë shumë të bukur duke falenderu për mirësit që na i nga ka falë. U e ma bikum min mirë me tim themin Allah, zëtë mirë që juve përjetoni, nuk e keni vetëm se prej të manit Zot, prandaj falenderoni për mirësit e Zot i mërë përsi për kjo ashtoj edhe më te për juve mirësit. Djetarët e Islamit thanë, se ajo e cila e lidh mirësin dhe e bën ato të pashtershme dhe e bën ato që kur më zvoglohet po vetëm shtohet, është falënderimi që mund t'i bësh mallit Zot, pra ajo e ruan mirësinë dhe begatin. A nëse ka dikush që humb diçka prej mirësive dhe begative, ajo mund të jetë edhe sprov, por ai mund të jetë gjithashtu si rezultat i mangësisë në falënderim. Shumë përjetojnë mirësi dhe falëndër edhe begati, por se a bëjmë ne edhe falënderim dhe a jemi mirë njohës ndaj mallit Zot, që ta i më të mirësia dhe begatia dhe të azgjasim dhe të ashtojmë më të eva dhe. A ishën bashkëshorten e dashur profetit Alehi Salatu e Selam, e pyesim një ditë dhe i thonë nga të regot diçka të mrekullushme ose diçka të bukur nga jeta e profetit Alehi Salatu e Selam. Dhe a ishja Zoti qofti knaqër me të thot një natë, thot të flia, thot zgjohem, dhe e gjejë të dërguarin Allahut i cili fale i pareshtur natën, natën, jo namazet e ditës, namazet e ditës nuk bëhet fjalë, ato i kemi obligim për fale i natën, për çfarë fale i natën i dërguarin Allahut. Atere të në pasida selam, edhe e shok që a i qanë të pareshtur, qanë të profetit Alehi Salatu e Selam, e pyesën dërguarin Allahut. Pse e lodh ka i shumë trupin tëmë, duke i më huve të vetës të ndërë e atin, ngrocin e shtratit ose rafin e trupit, i thotë profeti Alehi Salatu e Selam, pra ndërkoj që ty Allahu që neshanu ti ka falë, di gjitha më katët edhe të vetët i ka mbulu, edhe ka garantu për ty që nekër edhe parajsën, i thotë profeti Alehi Salatu e Selam, e thëla e kunu abdem shekura, po mirë a ishe, a është mirësi e madhe kjo prej Allahu që neshanu që më ka falë gjithë më katët edhe të vetët po, po pëse mos t'i e më njëri i falenderuës, pëse mos t'i bëj falenderim Allahu tim edhe Zotit tim për këto mirësi me cilat mua më mbuloj i madhi Zot. Musaj, alehi selam, paqja e Zotit qof me da, i lutej të madhit Zot dhe i thosh, o Zoti im, si mundëm të bëj unë falenderimin ndaj teje për çdo mirësi që më ke falë, kur unë e di mirë se dhe inspirimi që ti mjet mu për të falenderu është mirësi më vete që ka nevoj për falenderim. Pra ndaj o Zot, jemi të mangët në lavdrimin dhe falenderimin ndaj teje, na bëj njëre për i falenderuese.
e pyetën Aliun radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të. I thonë o Ali, si u gdhive sot? Thotë Allah, i thotë pasha Allahun, sot unë u gdhiva me mirësit ma dhe i mbulum për mirësive të Allahu Gjeleshanu. I mbuluar nga të mirat e Zotit, por sa havi edhe prokupimi im është se nuk e dija do të mund të falendroj atë për çdo mirësi që më ka falë pranë këtë ditë mrekullueshme. Vëllezër të nderuar, neve gdhihemi mes edhe ngrysemi çdo ditë, gdhihemi edhe ngrysemi. Por ai kemi çuar neve në përmend të mirat e Allahut Xhaleshanu që përjetojmë. Ai falenderojmë Zotin neve në mëngjes dhe në mbrëmje për ato të mira që neve na fal ai që Zoti na i shtoi edhe më tepër. Ndërsa Omeri, Zoti qoftë i kënaqur me të, pyet një person dhe i thotë: "Si u gdhive vllain?" I thotë: "Mirë o prisi besimtarve." E pyet përsëri dhe i thotë: "Si u gdhive vllain?" I thotë: "Mirë o prisi besimtarve." E pyet përsëri: "Si u gdhive vllain?" Thotë: "Mirë, falenderoj i takon Allahut o prisi besimtarve." Thot, këtë doja të dëgjoja, sepse nëse gdhihet, ka shumë tjerë të cilët nuk gdhihen vllajim, ka shumë tjerë të cilët nuk i hapën më sy, e nëse gdhihesh pra asnjë dhe thehesh në jetën tënde të përditshme, edhe në aktivitet tek dashurit e tuj, tek fëmijët e tuj, tek nusja, tek nëna dhe baba jot, edhe thehesh tek punët e tuja dhe mirësia që ka para Allahu Xhaleshanu, a nuk ka nevojë kjo për falënderim? Sa pak që falenderojmë, edhe sa shumë që harrojmë mirësitë e Allahu Xhelle Xhelalu, e neve Zot na fal, nga njëherë kthehemi si puna atij që thot, nuk e din vlerën e shëndetit vetëm se i smuri, neve mbase vetëm kur na humb mirësia dhe begatia Allahut, atëherë kuptojmë se çfarë kemi humb, ndërkohë që kemi mirësi dhe begati të madhe prej të madhit Zot. La in shakartum la azidannakum, premtim prej Allahut, nëse juve do të falenderoni, nëse juve do të falenderoni, atëherë dijeni se i madhi Zot garanton që ju ashtoj juve edhe më tepër mirësitë dhe begatin. Premtimi i dytë hynor, fedhkuruni edhe kurkum, më përmendni, më kujtoni mua, thot Allahu Xhelle Xhelalu, i drejtohet gjithë besimtarve, i drejtohet të gjitha atyre të cilët besojnë të madhin Zot, e nuk pritet që ta kujtojnë të madhin Zot ata të cilët nuk e besojnë fuqinë dhe madhështinë e tij. Nuk pritet për atyre të cilët janë hipokritë që ta përkujtojnë Allahun prandaj Zotit, thot wala yadhkurun Allah illa qalila, ata të cilët se kanë Zotin në zemër nuk e përmendin Allahun, vetëm se pak, ndërsa besimtarët e përmendin Allahun Xhelle Xhelalu. O i biri Ademit, kujtoj edhe përmendë Zotin të në momentin kur ti gëzon edhe përjeton mirësi, kur je mirë midis të mirave, që të kujtoj ty Allahu Xhelle Xhelalu edhe të ndihmoj, edhe të jetë me ty në momente që ti ke nevojë, edhe në momente që ke vështirësi edhe ngushti. Profeti alayhi salatu wasalam na dit vërtet thotë, shembulli atij që e përmend Allahun Xhelle Xhelalu, dhe atij që nuk e përmend Allahun e madhërisëm, është si shembulli i gjallit dhe të vdekurit. Keni parë një që është i gjallë dhe një që është i vdekur? I gjalli ka jetë, i gjalli është ai i cili pra ashtu duhet jemi edhe neve nga shpirti, sepse përmendja Allahut Xhelle Xhelalu është ajo e cila i mbush zemrat me jetë dhe shpirtrat me jetë dhe në jetë gjallërim. Një ditë profeti alayhi salatu wasalam tek rrinte në shtëpinë e tij, edhe shtëpia ka pasur ngjitur me xhamin, del me nxitim nga shtëpia dhe futet në xhami dhe gjen aty një grup besimtarësh të cilët ishin ulur me njëri tjetrin. Dhe i afrohet atyre dhe i thot, o vëzër të mi, çfarë ju ka ullur juve ma e qële sekund? I thonë, kemi ullur vetëm me përkujtu Allah, vetëm me i përkujtu Allah unë njëri këtët, vetëm me përmenë Zotin të mirat e Allah, edhe ta falenderojmë Zotin për të mirat që nga ka dhënë. Sepse neve kemi nevojë që t'i përkujtojmë njëri këtët Allah unë, edhe kemi nevojë që njëri këtët t'i përkujtojmë mirat e Allah që në shabrobin, gutohet, dinamika e jetës. Neve kemi ashpërsia jetës, njerëzit nga një herë ato që kemi të bëjmë nuk e njohin Zotin, por se neve duhet t'ja kujtojmë njëri tjetrit Allahun Xhelle Xhelalu. Atëherë i pyet profeti alayhi salatu wasalam, pashi Zotin i thotë, pra Allahun e madh, nuk jemi ulur thotë tun xhamit, thotë vetëm se me përkujtu Allahun Xhelle Xhelalu. Po i thonë, nuk jemi ulur vetëm se me përkujtu Allahun Xhelle Xhelalu. Atëherë i thotë profeti alayhi salatu wasalam, wallahi thotë pasha Allahun thotë, un nuk dyshova te përgjigja juaj.
Por së desha të them se sa po merdi Gjibrili alayhis salam kry angel dhe më tha se Allahu xhelle xhelalu në këtë moment është duke u krenu me ju përpara angjëve. Është duke u krenu me juve përpara angjëve. Vlera e dhikrit pra e përmendjes Allahu xhelle xhelalu është e madhe. Një ditë Sulejmani i madhërisëm, pra Sulejmani i madh, profeti Allahu, jo ai që shohim njerëzit nëpër televizor. Sulejmani profeti Allahu i cili kishte rreshtuar ushtrinë e tij, u fushira li Sulejmani gjunuduhu minë kinsi wal gjinni wal tajri me hum ju za un. E kur për para Sulejmani të rështohen dhe përgatitën gjithë ushtrit e ti prej njerëzë, prej gjithë dhe prej një gjithë kafshve dhe shpetë. E a i me madhështinë e ti që i patë falë Allahu që përshanu dhe me gjithë atë pushtet madhë, kalon ushtria aty pari ishte një bujk dhe i thotë Sulejmani të rejtë sëram, me madhështinë e ti pra për njeriu, për një sundimtarit madhë që s'ka pane jërë historia i njerëzimi, i thotë sa shumë edhe sa madhështor që e ka sundimi Sulejmani të rejtë sëram. E profeti Allahu Sulejmani cili e dëgjon këtë bujk i thotë, o bujk i thotë o njeri, kjo e cila shëfti që duket shumë e madhe nuk ka vlerë për para përmendjes Allahut një herë vetëm e thënë Subhanallah. I lavdruar dhe patmeta është Allahu Xhelaluhu, është më e madhe se sa gjithë kjo që shëfti këtu në këtë moment, sepse e gjithë kjo që ka Sulejmani të hiki, dërsa fjala Subhanallah pengelet e ka Allahu në jetë, jetëve pra, pengelet në përjetësia, jo fjalë, kur nuk hiqet nga libri, edhe ja shohësh mirësinë edhe begatin, atje ku do të duhet më shumë. Në hadith, si që të regonë profeti alayhis salam, se në Allahu Xhelle Xhelalu u thot, a i cili thot më përmend mua në vetë vetën e ti, unë e përmend në vetën tima. A i cili më përmend dhe më kujton mua në një rreth, në një grup, unë do t'a përmend atë dhe do t'a kujtoj në një grup më të mirë, se sa i grup në, pra, në planinë e i gjyve. Nëse ti e përkujton Allahu Xhelle Xhelalu në vetë vetën tate, i madhi Zot përkujton në vetë vetën e ti. Përmend i madhi Zot, Zot i qiejve dhe i tokës. E nëse përmend midis njerëzve, dije se Allahu Xhelle Xhelalu përmend tek engjëjt e tij, kërkohet emri jot, atje ku ka hije dhe ka lezet do të përmendet tek shoqëria më e mirë. Premtimi i tretë, ud'uni astajib lakum. Lutmuni mua se unë ju garantoj që do t'ju përgjigjem, thot Allahu Xhelle Xhelalu. A keni pa ju me në një për njerëz dhe bujarë që thot vetëm hajde kërkos se do t'jap qatë dush? A keni pa në i herë bujarin më të madhë me qenë dhe vetëm hajde kërko dhe i kërkosh një herë, dy herë, tre herë, në katër zë t'api telefonin se do mërzitet? Nëse Allahu Xhelle Xhelalu që është bujari i bujarëve, është ai i cili mërzitet nëse ti le lutjen dhe kënaqet shumë nëse ti e lut Allahun Xhelle Xhelalu sistematikisht deri frikisht, pra pa u nda asnjëherë për lutjes ti. Allahu Xhelle Xhelalu neve në hapi çështjen e lutjes, sepse çështja e lutjes është çështje shumë prekse dhe çështje shumë delikate për besimtarin dhe zemrat e njerëzve. A ka njëri që nuk ka nevoj për të madhje Zot? A ka njëri prej nesh që nuk ka halka dhe probleme? A ka njëri prej nesh pra që nuk ka dëshira, andra dhe objektiva një jetën e ti? Kemi lutjen, derën e lutjes. Lutë më një që unë të përgjigjem, thotë Zot i Xhelle Xhelalu. A ka njëri që nuk ka mëkate dhe gjunat, që nuk ka të meta? Lutë më një mua kush përveç Allahu Xhelle Xhelalu do t'i fali mëkate dhe të meta? Pra ndaj duaja është një derë madhe, është një mirësi e madhe dhe nga ana tjetër ke një Zot i cili thotë vetëm lutu se lutja jote nuk shkon dëmë. Ku janë ata cilët i lutën Zotit Xhelle Xhelalu? Ku janë ata cilët përfitojnë nga kjo mirësi e madhe Allahu Xhelle Xhelalu dhe ka një premtim i madhë? Ebu Hurejre i vjen profetit alayhi salatu wassalam një ditë dhe i thotë, ja Resul Allah, o i dërguar i Allah, lutë Zotin për mu, thotë që të ma udhëzoj në nëntime se u bëhë ka që vjetë që ajo nuk udhëzohet në Islam. A ke lutë në i herë, ditë, Allah më Xhelle Xhelalu për prindin ta, për të afërmin ta, që ti udhëzoj Zotin Xhelle Xhelalu. Jo, vajim, jo vetëm jërë, po natën të qohesh, edhe të falesh pra Allahun, edhe të qashe të atër dhe shkotin, që Zotit të udhëzoj, të udhëzoj bashkën tënë dhe të udhëzoj bashkën tënë, të udhëzoj fëmijët e tuje dhe të njëruj Allahu Xhelle Xhelalu, e prej Zotit ke për pa përgjigjen. Kër shkoj, thot të kënëna ime, thot se Allahu Xhelle Xhelalu, për i mrekullito, u lutë profetja rejë salatu, së nga më dhe thot, shkoj të kënëna ime dhe saj hyra në shpinë, thot, e burere, thot,
unë thot kam dëshirë të që të pranoj islamin dhe del edhe je besën pra je besën shahadetin pranoj islamin prekullohet e buërere shkojnë që të dytë e profeta alejhi salatu selam dhe i thot e i tërgumi Allah të lutën thot edhe një dua që unë thot edhe në naimet i dum njerëzit edhe unë edhe në naimet na dum njerëzit neve i tërgumi Allah e profeta alejhi salatu selam që lutët zemra e madhe dhe shkirti madhe që lutët dhe thot o zot bëjt e dashur të njerëzit e buërere në dhe nëmën e ti edhe bëja ta që piduan njerëzit e tjerë e thot e buërere thot për zotin thot kush ka një gjupër këtë dua profetit alejhi salatu selam vetëm se në ka dash mua dhe nëmën time thot masa sa i dite me lejnë Allahu xhelle xhelaluhu lezër edhe motra muslimane Allahu xhelle xhelaluhu i përgjigjet lutjeve tona. Nëse të qohësh në Kur'anin famlart, vinë disa personat e profetit se në lavarisën dhe i thonë, po i dërguar e Allah, a është larkë zëti yrë që neve të thërasim, të ngremë zërën, apo është afrë që në t'i lutemi më zëkurët, e Allah u gjeleshanu më zbret. Kul in kuntum, e Allah u gjeleshanu më zbret në Kur'anin famlart, ve i dha se e leke ibadi anni, fe imim qarib, u gjibu dahve të dahi i dha dhe anë, o Muhammed, nëse të pyesin tyre të mi për mua, unë jam pranë tyre, nuk thot thuaj, por se drejt për drejt i përgjigjet vetë Allahu Xhelaluhu u ndryshe nga gjitha jetët e tjera, nëse të pyesin ty për diçka thuaj kështu. Thot Allahu Xhelaluhu, nëse të pyesin tyre të mi për mua, unë jam pranë tyre, nuk thot fare thuaj, ka thënë përgjigjet drejt për drejt i përgjigjet njerëzit pra, Allahu Xhelaluhu, u dhumuni estajib lakum. Lutmuni mua që unë të përgjigjem lutjeve tua. E lusë Allahun dhe gjelalu që neve të në japë mirësi. O Zotë yun ty të lutemi në falë dhe në mshirë. O Zotë yun ty të lutemi ata që janë të smurë për në shëroj. O Zotë yun të smurë të musliman në shëroj edhe jepi shërim sa më të shkejnë. O Zotë yun të lutemi ty në mbush zemrë edhe krarorin në besim. Ja Allah, ja Arhamar Rahimin, amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد برمتيمي كاتر تهينار ثوت الله جل جلاله وما كان الله لي وعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون e nuk ka mundësi kur, nuk ka asesi. Allahu Gjelle Gjelaluhu ti dënoja ta pra popullin të më dërgohë që ti e në mesin e tyre. I ka garantu Allahu Gjelle Shaluhu lujtën nga dëmimi i kësa jetë, mos vina i dënim gjithë përfshirës, nëse ti o Muhammed ti e përfshirë, nëse ti do t'i është në mesin e tyre, nuk i zënë dëmimi Allahu. E nëse ata bëjnë istighfar pra i kërkojnë faljet madhit, Zot nuk ka se si ti dënoj Allahu Xhelle Xhelaluhu qof në këtë jetë, qof në jetën tjetër. Thot profeti alayhi salatu wasalam në hadith, thot më dha Allahu Xhelle Xhelaluhu thot dy garanci thot për ummetin tim. Nëse unë jam në mesin e tyre do t'i ruaj nga dënimi i kësaj jetë, por edhe kur unë t'largohem, nuk është se nuk ka shpresë për ta, ka shpresë shumë madhe deri në ditën e gjykimit, thot profeti alayhi salatu wasalam, deri në ditën e gjykimit, nëse ato i kërkojnë falje të madhit Zot Allahu xhelle xhelaluhu, do të jenë të ruajtur nga dënimi me lejen Allahu xhelle xhelaluhu. Imam Ahmedi Hakimi transmeton nga Abu Sa'id al-Khudriu se profeti alayhi salatu wasalam ka thënë, shejtani lahnetullahi alejhi, i betohet Allahot dhe i thot, wa izzetik e vajtë gjelalik, pasha krenarin tënde, dhe madhështin tënde, o Zot, unë do të vazhdoj, që ti qojnë në humbje dhe ti mashtroj të bitë e ademit me veprat këshia, me veprat u rrime, me mëkata, deri sa do të kenë shpirtin trupra, deri sa su kanë da shpirtin nga trupi, deri sa s'kanë të deri momentin e fundit jetës. Ndërsa Allahu Gjelle Gjelalu thot, wa izzeti wa gjelali, i përgjigjet madhështia ti, pasha krenarinë dhe madhështin time.
Edhe unë thot do t'i falë, thot edhe nuk do t'i dënoj ato deri sa ato më kërkojnë falje mu pra për mëkatet, edhe për gjunahet, edhe për gabimet që njerëzit kanë. I madhi Zot e dinë natyrën njerëzore, neve jemi njerëz gabimtar, jemi njerëz të cilët gabimin e kemi në natyrë, e pra i madhi Zot neve shumë qartë në ta. Nëse juve në përmjet profetit ti, sallallahu aleyhi vesellem, tek imam Muslimi, nga Abu Hurere, thot nëse juve do të jeni popull që nuk bëni mëkatet, atëherë Zoti do t'ju ndrojë juve do të jeni një popull tjetër që bën gabime dhe mëkate, por që i kërkojnë falje Allahut dhe Allahu xhelle xhelalu i falë ata. Kjo është natyra njerëzore. Prandaj edhe profeti i mëshirës, profeti i madh, shembulli i mirë i lartë, shumë bukur neve na e mësoi dhe na tha tek imam Buhariu dhe Muslimi nga Abu Hurere, në hadith vërtet, thotë njerëz kërkojnë falje Allahut xhelle xhelalu, pendoi unë atij, sepse edhe unë veç jam i dërguar i Allahut, i kërkoj falje të madhit Zotit.